Perandorit financiare të njerëzve të botës së krimit investohen në prona, patundshmëri e biznese të ndryshme. Në anën tjetër, qëndron forca e shtetit, që shpesh kundërpërgjigjet me aksione demonstrative, duke bllokuar pasuri me origjinë kriminale. Por, pas fikjes së kamerave, gjithçka kthehet si më parë. Spektakli me aksionet policore dhe vërteta e sekuestrimeve. Si arrin personazhet e inkriminuar të rimarrin asetet e bllokuara. Është data 3 shkurt e vitit 2020. Jemi në fshatin Pjezës të Shjakut. Pamjet e forcave speciale japin përshtypjen e një mobilizimi për neutralizimin e personave me rrezikshmëri. Në të vërtetë, në godinën e rrethuar nuk ndodhet askush. Por, po jepe një mesazh force nga shteti, pas imazheve tronditëse të torturimit të shtetasit janë prenga në mjediset e këtij resorti. Pronari Altin Hajri ishte ndër të dyshuarit për rrëmbimin dhe zhdukjen e prengës, trupi të cilit nuk është gjetur sot e kësaj dite. Policia vendosi të nisë pikërisht nga aty aksionin Forca e Ligjit, një aksion që synon sekuestrimin e pasurive të krimit të organizuar. Sekuestrimi i këtij objekti dhe i të gjitha pronave të shtetasit Altin Hajri bëhet në bazë të elementit të urgjencës të parashikuar në ligjin special. Me vendosjen e kësaj mase sekuestroje, objekti kalon në administrim të Agjencisë së Administrimit të Aseteve, e cila në bazë të ligjit special është vendosur në varësinë e Ministrisë së Brendshme. Ky është urdhri i drejtorit të policisë kriminale për sekuestrimin e resortit dhe karburantit në pronësi të Hajrit, bazuar në aktin normativ të operacionit Forca e Ligjit. Kërkesa u pranua në masën paraprake të dhënë nga gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar. Më pas, gjithçka rezultoi një blluf. Gjatë shqyrtimit gjyqësor në shkallën e parë, resorti u rikthye pronarit. Gjykata e apelit vendosi pushimin e çështjes, çka i ktheu përfundimisht kompleksin Altin Hajrit. Por, si arriti të justifikojë Hajri pasurinë me vlerë miliona euro? Ai paraqiti disa dokumenta notariale, ku tregonte akumulimin e vlerave monetare nga shitja e tokave të familjes të përfituara nga ligji 7501. Gjykata pajtoi kontabilisten Shpresa Breçani si ekspertë të jashtme për analizimin e raportit të ardhura shpenzime. Breçani njihet si ish kontabiliste e biznesmenit serbo-bosnjak Damir Fazlić në aferën e Porto Romanos. Në analizën e saj, Breçani arrin në konkluzionin se raporti i të ardhurave dhe shpenzimeve të Altin Hajrit është plus 18 milion lekë të reja dhe ai justifikon burimet e financimit të kompleksit. Megjithatë, bie në sy fakti se vlera e pasurive të paluajtshme dhe të luajtshme të resortit Golden vlerësohen 46 milion lekë të reja. Pra, me këtë shumë në dukje modeste, është vlerësuar ky investim gjigant që shihni, i përbërë nga 3 godina luksi, pishina dhe lulishte. Dhe këta mundohen sa më shumë të jetë mundur nëpërmjet manovrave të ndryshme, pse jo edhe ndikimit në instancat e tjera të pasimit parave, që të sigurojnë sa më shumë para të pastër. Në letra, po flasim gjithmonë. Dhe me këtë para të pastër, pastaj paraqiten para gjykatës dhe natyrisht edhe aty ndodh pjesa tjetër e korrupsionit. Të certifikohet prodhimi të ardhurave nëpërmjet këtyre aktiviteteve, kemi pas raste të personazhe që kanë bërë vrasje apo kanë bërë plagosje, që jo detyrimisht në ato lloj veprash penale të prodhimit të mirave materiale. Pas këtij aksioni të nxituar, pa përmbyllur një dosje të kopsitur me fakte, pronat e Hajrit konsiderohen të pastra përfundimisht, duke kaluar një proces në sistemin e drejtësisë. Kjo është një lloj legalizimi të themi, siç bëhen ndërtime pa leje, ta quajmë, i veprimit juridik. Pra, nëse ne nuk arrim të provojmë fajësinë e personit, përfshirjen e tij në një aktivitet kriminal,
ku prodhohen të ardhura të konsiderueshme për justifikimin e këtyre aseteve, në një farë mënyrë ne krijojmë përshtypjen e një padrejtësie që është bërë subjektit dhe japim një lloj verdikti që mund të konsiderohet gjë e gjykuar. Referuar të dhënave nga QKB, kompleksi administroi nga Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara deri më 1 tetor të vitit 2021, kur vendimi mori formën e prerë. Në fakt, hajri ka vijuar aktivitetin e dasmave qetësisht, edhe kur resorti ishte nën sekuestro dhe ceremonit ishin të ndaluar, bazuar në masat anti-Covid. Këto video që kanë bërritur në redaksinë e Top Story i përkasin një ceremonie dasme të datës 5 shtator 2021, pikërisht në një prej sallave të resortit. Ky nuk është rasti vetëm. Pra, një aset i sekuestruar vjonte të prodhonte fitime për subjektin e hetuar kur prona ishte në administrim nga shteti. Këto pamje janë në kontrast të fortë me atë që prezantoi policia në aksionin e 3 shkurtit të vitit 2020, por OFL nxitoi për një mesazh force. Numri i aseteve të konfiskuara mbetet ende i ulët. Është disa herë më i lartë i atyre të sekuestruara dhe them që rezultati ka të bëjë me eficiencën apo transparencën e sistemit gjyqësor. Shpeshherë kërkesat e organit të prokurorisë për sekuestrim janë rrëzuar nga organet e sistemit gjyqësor për shkak se kanë qenë të paplota apo nuk kanë patur cilësinë e duhur. Aksioni i qupat e kompleksi Golden është vetëm pjesa e dukshme e asaj që kërkohet të përcillet te publiku. Pasi mbaron shfaqja e forcës, bara i mbetet administratorit shtetëror të saktuar nga Agjencia për Administrimin e Pronave të Sekuestruara dhe Konfiskuara. Ai nuk ka më mbështetjen e skuadrës speciale në terren, por përballet i vetëm me pronar me rrezikshmëri të lartë. Është një proces për cilin unë duhet të ndjek për ta mirë administruar. Dhe në përgjithësi ka probleme së kështu, por me shpjegimet përkatëse unë s'di të kemi pasur një problem konfliktual. Ndoshta administratorët që s'ma kanë thënë ose qyshtek. Sot që flasim, janë mbi 350 pasuri të patundshme dhe biznese që administrohen nga nëpunësit e agjencisë. Gjatë procesit që shpesh zjat me vite, janë 2 momentet proceduriale. Sekuestroja që është mas paraprake dhe konfiskimi që i kalon pronësinë e asetit shtetit. Të dyja konceptet janë koncepte proceduriale, por kemi edhe konceptin e ngrirjes. Pra, koncepti i ngrirjes është janë të treja masa parandaluese që shërbejnë në fazën e hetimore dhe procesuale për të mbledhur prova materiale ose në rastet e pengimit të subjektit kriminal për fshehjen e pasurisë. Qëllimi që është ndërtuar ASPK-ja është të administrojë këto pasuri, që mos ja lërë botës krimit t'i administrojë, që nga to të fitojë para për t'i hedhur përsëri në botën e krimit. Një lloj jemi të interesuar si parat shkojnë në buxhetin e shtetit, si parat i kthejnë personin që ose shpallet i pafajshëm. Aksionit të kompleksi Golden pasoi një sër ndërhyrjesh të tjera në biznese, vila apo prona të ndryshme të personazheve të botës së krimit. Policia e shtetit bën me dije për Top Story se gjatë aksionit të OFL-s janë marrë 141 vendime sekuestroje për 916 pasuri në total. Në fakt, Agjencia Shtetërore ka marrë në administrim vetëm 1/3 e tyre dhe pjesa tjetër vijojnë të jenë në duart e krimit. Që janë marrë 310 prona gjatë asaj periudhe dhe që domos në 2020-2021 janë marrë shumë prona. Nga çfarë janë? Nga OFL-ja kanë qenë tërë. Dhe në përgjithësi janë thjesht mjete. Në zbatim të aktit normativ ne shikojmë një numër të konsiderueshëm kërkesash të pranuara, pra mbi 95% e tyre janë pranuar nga organi gjyqësor, por nuk dihet se çfarë ndodh më tej me fatin e këtyre pronave. Ka shumë pasuri të pamarrë administrim. Pse? Sepse vetë akti normativ që doli me një 31 i pari 2020 solli një volum të jashtëzakonshëm pasuri. Zakonisht të tilla vendime sekuestrimi me vendosjen e administratorëve shtetëror janë thjesht fasad. Administratori më parshëm, kriminal, supozuar kriminal, vazhdon të administrojë skemen. Vazhdon të administrojë pasurinë e vet. Dhe ky është problemi më i madh që kemi sot për sa i përket kësaj. Problematikat e konstatuara nga operacioni OFL reflektohen edhe tek rezultatet përfundimtare. Gjatë vitit 2020, edhe pse janë marrë 153 vendime sekuestroje, nuk ka asnjë vendim konfiskimi përfundimtar. Të gjitha pasuritë e sekuestruara ose kanë pasur
një fund duke u rikthyer edhe një herë në duart e ish-pronarit kriminal, ose janë humbur nëpër procedura të cilat i kanë shvlerësuar për sa i përket pjesëve të tilla si punë e makinave për shembull. Tani do të fokusohemi konkretisht në disa prej emrave më të njohur të botës së krimit, për të parë se çfarë ka ndodhur me pasuritë që janë sekuestruar dhe kush i menaxhon në të vërtetë. Këtu jemi në plazhin e Golemit. Lokali që shihni është ndër më të njohurit në zonë, i preferuar së tepërmi nga politikanë zyrtar të lartë. Alto Mare është në pronësi të shtetasit Everes Kurti. Në fakt, pronari vërtet është baba i tij, Saimir Kurti, një emër shumë i njohur për instancat ligjzbatuese. Ai ka qenë drejtori i zyrës së punës në Kavaj si i zgjedhur i Partisë Socialiste. Së fundmi, Kurti u arrestua në kuadër të operacionit të bujshëm Shpirti. Ai ishte pjesë e një rrjeti të fuqishëm ndërkombëtar që kishte trafikuar lëndë narkotike me vlerë 55 milion euro. Kurti mbahet mend edhe si autori i plagosjes së 3 fisht në Kavaj në vitin 2016, por me sa duket, ja kishte hedhur drejtësisë. Ai vionte aktivitetin e trafikut, duke investuar në lokale luksoze. Ky është vendimi i gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që vendos nën sekuestro mes të tjerash edhe lokalin luksoz. Por, biznesi ende nuk është marrë në administrim nga Agjencia e Aseteve të Sekuestruara dhe prodhon ende para për llogaritë e organizatës së trafikut. Kur merret një vendim gjykate, që bëhet vendim gjykate, ekzekutuesi i tij më përpara ka qenë përmbarimi shtetëror, tash është oficeri i policisë gjyqësore. Ne marrim në administrim ato që na jep oficeri i policisë gjyqësore, që mbarsi prokurorit. A ka pasuritë pa marrë në administrim? Patjetër ka shumë pasuritë pa marrë në administrim. Pse? Së gjetur vendi, kërkohet, subjekti, janë pjesë e institucioneve të tjera. Duhet që masa të merret në kohën e duhur me qëllim që më pas personit mos ketë mundësi të kryejë veprime që do të bëjnë që të humbasin gjurmët. Për biznese të tilla, edhe në objektin e ligjit të administrimit të aseteve kriminale, synim është mbarvajtja e aktivitetit. Por, problemi është se kjo duhet bërë nga agjencia, në mënyrë që krimi të organizuar t'i priten burimet ekonomike dhe fitimet të shkojnë për të mirën publike. Është një hallk shumë e rëndësishme lidhja midis agjencisë, prokurorisë dhe gjykatës. Dhe them që kjo ka shumë vend për të punuar aty, që shkon paralelisht dhe me një autoritet më të fortë që duhet ketë agjencia. Në vitin 2020, autoritetet italiane finalizuan operacionin më të madh të ndërmarrë ndonjëherë ndaj organizatave shqiptare. Për herë të parë, u zbulua një kartel i mirëfillt shqiptar, i quajtur Kompania Bello. Në krye të grupit ishin personazhe të njohur si Dritan Rexhepi dhe Eldi Dizdari. Autoritetet nisën një hetim pasuror që duket se nuk ka sjellë sukses. Sot, agjencia nuk ka asnjë pasuri të Rexhepi dhe Dizdarit në administrim. Jo, do me thënë, ASPK-ja, si thua, mund përgjigjet për vendimin e gjykatave që kanë mbritur në ASPK, sepse shpesh herë dëgjojmë nga media. Ka raste që vendimi i gjykatës vonon edhe 6 muaj. Kur pas ditës të vendimit i gjykatës ne marrim vesh nga media. Por nuk mund ta quaj faktike nëse s'm ka erdhur e protokolluar në ASPK që të kryej veprimet. E vetmja pronë që është sekuestruar është një hotel në Saran në pronësi të shtetasit Gerti Marku. Ai së bashku me vllajin e tij Armand Marku drejtonin një grup kriminal që ishte pjesë e kartelit Bello. Sipas autoriteteve italiane, ata kanë qarkulluar kokainë me vlerë mbi 200 milion euro. Sot hoteli i tyre është dhënë me qira nga Agjencia e Aseteve të Sekuestruara dhe parat vilen nga shteti. A janë plotësisht në administrimin e organit procedurës që merret me sekuestrimin dhe me konfiskimin, apo në një farë mënyre kanë akoma ndikim pronarët e vërtet të tyre, është një lloj nevoje për të bërë një lloj vettingu të këtyre pasurive. Së fundmi, gjykata kundër krimit të organizuar ka sekuestruar një numër asetesh në pronësi të shtetasit Arbeni Sufaj, i njohur me novkën Benqimja. I Sufaj konsiderohet si më i forti në fier. Ai është dënuar për trafik droge nga drejtësia italiane. Referuar dosjes që Top Story disponon, hetimi pasuror ka nisur bazuar në një referim të policisë që në vitin 2017, por hetimi u finalizua vetëm pas 4 vitesh. Nga perandoria ekonomike që shetuar nga SPAK,
Në fund u vendos sekuestrimi vetëm për 13 asete, nga të cilat 6 automjete, 5 sipërfaqe toke dhe 2 kompani thuajse inaktive. Sipas prokurorisë, mes veturave që përdoreshin nga benqimja, ishte edhe një Audi A8 e blinduar në pronësi të ish deputetit Mark Froku. Mjeti nuk figuron mes atyre që janë sekuestruar. Po ashtu, nuk janë arritur të sekuestrohen as disa mjete të tjera të blinduara me të cilat lëvizi Sufaj. Mes pronave të hetuara nga prokuroria, rezultojnë edhe tregu në Fier me mbi 200 dyqane, disa pallate në Fier e Tiranë, të cilat rezultojnë se janë ndërtuar nga kompania Mateo Konstruksion. Sipas organit të akuzës, kompania në fjalë administruar nga Gim Çako, në fakt është themeluar nga Erbeni Sufaj. Por, gjykata i ka konsideruar të pamjaftueshme provat. Këtu jemi në Sarand. Santa 40 është një prej resorteve më luksoze në Bregdetin shqiptar. Në nëntor të vitit 2017, oficerët e policisë u paraqitën me bujë për sekuestrimin e resortit në pronësi të Bashkim dhe Klement Balilit. Aksioni kishte pasur shpallje në kërkim të Klementit si kreu i një organizate që trafikonte kanabis në Greqi. Ai konsiderohej nga hetuesit si Escobar i Ballkanit. Në maj të vitit 2019, Balili u dënua me 10 vite burg. Në 21 shtator të vitit 2020, gjykata e posaçme dha vendimin përfundimtar lidhur me pronat e Balilit të përbëra nga resorti 16 apartamente, 2 troje me sipërfaqe 13 dynym dhe njësi biznesi. Gjykata revokoi 60% të pronave, duke dalë në përfundim se vetëm 40% e tyre ishin produkti veprës penale. Vendimi ka krijuar ngërç. Ekzekutimi ka mbetur pezull. Jemi në moment që i kemi kërkuar prokurorit për ekzekutimin e vendimit, sepse dhe vendimi i gjykatës është çik evaziv, kur thot 40% të hotelit, 40% të tokës, 40% të apartamente që janë, që është e vështirë të ndahet. Dhe ne kërkuar nga prokuroria, nga oficerët e politikë gjyqësore që të kryejnë vendimin. Tani, o është e pis, o është e pastër. Pra, një njeri o është atë zënë, ose është. Tu harri nonsensi, po është korrupsioni e që e sjellë të nëse. Pikërisht problemi kryesor është faza e timore dhe organi procedues, sepse shpeshherë organi procedues apo i mëshojnë më shumë pjesës së jehonës publike apo pompozitetit të kryerjes se sa vlerave të mirëfillta të hetimit. Gjatë këtyre 3 viteve, resorti është administruar nga nëpunësi i Agjencisë së Pronave të Sekuestruara. Vendimi i gjykatës tashmë detyron shtetin t'i kthejë Balilit fitimin e vjel në këto 3 vite, që ka qenë i konsiderueshëm. Jashtëquajturi i Escobar i Ballkanit përfiton nga mirë administrimi shtetëror. Ai rrezikon t'i vjel shtetit një tjetër faturë. Qose pretendojmë se Santa 40 për 3 vite që kemi administruar ne, ka një fitim prej 800-900 milion lekësh, që fitim shumë i konzervueshëm, dhe Santa 40 pretendonte që fitimi duhet ishte mbi 2 miliona ose tjera me radhë, atëherë problemi është si gjykata. Në ekstraktin e kompanisë, Bashkim Balili rezulton ende pronar në 100% të kuotave, pavarësisht se 40% janë konfiskuar dhe i kanë kaluar shtetit përfundimisht. Çuditërisht, edhe numri i kontaktit të kompanisë rezulton të jetë ai i Balilit dhe jo i administratorit shtetëror. Pavarësisht se administratori firmosës, ekzekutiv, mund të ndryshojë, pra nga një person privat kalon në një administrator publik, gjithë hallka tjetër e administrimit të pronës, që janë këta punojësi që qëndrojnë poshtë që bëjnë punët, këta nuk ndryshojnë. Dhe ky është treguesi i parë që ti kupton që këtu nuk ka ndryshuar ndonjë gjë. Pra të njëjtët njerëz vazhdojnë të administrojnë këtë, vetëm se juridikisht është marrë titulli si pronë e sekuestruar. Jo shumë larg nga resorti Santa 40, në Sarand, ndodhet një tjetër hotel që dikur u sekuestrua me mjaft bujë. Në dhjetor të vitit 2016, hoteli Rezidenca President u bllokua pas një hetimi pasuror ndaj pronarit Gentian Dreu. Ai ishte vënë nën akuzë nga autoritetet belge për shfrytëzim prostitucioni. Hoteli ishte në emrin e një të afërmit të Gentianit, duke hedhur pretendimet se nuk ishte ai pronari.
Po të referohemi të dhënave të prokurorit të përgjithshëm në raportin vjetor të 2020-s, ai përsërit vështirësitë që ka vërejtur në aksesin që prokuroria e përgjithshme ka në databazat shtetërore, si për shembull tek noteria, tek zyra e regjistrimit pasurive të paluajshme, për të parë efektivisht veprimet juridike që kryhen për kalimin e pronës nga një person në një person tjetër. Për 7 muaj, godina ju dha me qerat të tretëve nga shteti. Në korik të 2017-s, hoteli ju kthye pronarit nga gjykata, pavarësisht kontestimeve nga prokuroria. Në vitin 2017, prokuroria e Katanjas finalizoi hetimet për një prej grupeve më të fuqishme të trafikut të drogës nga Shqipëria në Itali, atë të vëllezërve Abilej nga Vlora. Ata ishin përmendur nga politika si lidhje afërt të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, i cili u akuzua nga prokuroria shqiptare si bashkëpunëtor i Abilejve. Në fund, u dënua me 3 vite shërbim prove për akuzën shpërdorim detyre. Paralelisht me hetimin penal, u sekuestruan pasuritë e vëllezërve Mojsi, Artan dhe Floriana Bilej. Fillimisht, u sekuestruan 22 prona, ku bënin pjesë 10 apartamente, 3 ndërtesa, 2 njësi biznesi, troje dhe 5 automjete. Si përfundim, 13 prej pronave ju kthyen Abilejve. Pronat e konfiskuara përfundimisht, të konsideruara me burim kriminal, ishin vetëm 2 ndërtesa, një apartament, 1 njësi biznesi dhe 5 vetura. Pjesa e shpëtimit nëpërmjet dokumentave të ndryshëm, duke përdorur vrimat të ndryshme që mund të gjenden në ligj për të hequr sa më shumë pronë nga pronësia e pronarit kriminal, kjo është një praktikë e njohur tashmë. Dhe është edhe një praktik pse një pjesë e madhe e këtyre pronave, pavarësisht se të gjithë ne dimë se kush e ka, në fund fare ti shikon në letra ka dikush tjetër, apo ka bën kalime pronësie pa sens ekonomik. Policia u paraqit me zhurmë, duke i vendosur shiritin edhe këtij karburanti në pronësitë Abilejve në Vlorë. Të nesërmen, aty u kthye normaliteti. Artan Abilej jo i qet aktivitetin. Çuditërisht, nën sekuestro ishte vënë vetëm trualli dhe godina. Kompania AMF e tregtimit të karburanteve nuk u prek fare nga autoritetet, siç duket edhe në ekstraktin e QGB, duke vijuar të jetë burim fitimesh për Abilejt. Arbër Qekajt, ju sekuestrua sasia më e madhe kokainës e kapur ndonjëherë në vendin tonë, plot 613 kg. Lënda narkotike që vinte nga Ekuadori ishte fshehur në kontenierët me banane të kompanisë së tij, Arbri Garden. Ai u dënua me 14 vite burg. Në prill të vitit 2021, u prangos edhe jati Selim Qekaj. Njësoj si të birit, ati i gjende në kontenierin me fruta 49 kg kokain. Top Story ishte në magazinën e Qekajt në Maminas. Aty, gjithçka duket e mbyllur. Bie në sy disa mjete të cilat janë pa targa. Nëse shohim në QGB, aktiviteti i kompanisë rezulton i pezulluar. Çuditërisht, kompania dhe magazina e drogës nuk janë marrë në administrim nga shteti. Pas aksionit të vitit 2018, Qekaj ka ndërhyrë duke hequr nga ekstrakti disa adresa dytësore të aktivitetit në Maminas dhe në tregun agro-ushqimor të Tiranës. Kjo të çonte dyshimi i tjetërsimit të pronave para se ato të sekuestrohen. Në rastet kur nuk përfundojnë procedurat e marrjes në dorëzim, sekuestrimit, konfiskimit e tjera mera, rrezikojmë që ne këtë mos ta ushtrojmë këtë të drejtë, sepse nuk ka asnjë vlerë që ti e lidh me shirit të kuq edhe pastaj ajo pronë ngelet ashtu siç ka qenë apo ca më keq e mirëmbajnë personat që kanë pas në kujdestari apo posedim. Shumë pranë rrethimit të aeroportit të Rinasit, bie në sy një resort luksoz. Dikur, aty organizoheshin festa të ndryshme. Sot, duket i braktisur. Në tetor të vitit 2018, aktiviteti i resortit Ador u ndërpre. Kompleksi u sekuestrua, pasi pronari Admir Hoxha u zbulua të ishte ideatori ngritjes së laboratorit të heroinës në Brenok të Asit. Aso kohe, hetimi zbuloi bashkëpunimin me Abdylajt e Shiakut dhe grupe të tjera të fuqishme.
Gjatë aksionit të koduar Volvo 4, u prangosën dhe ish deputetët socialist Arben Doka e Arben Çuko. Pavarësisht bujës së aksionit, resorti është ende në duart e Admir Hoxhës. Ky vendim s'ka ardhur asnjëherë në ASPK. Do të jetë vendim pezulluar, qëndron atje për hetime të mëtejshme tjera, po ky në ASPK nuk ka mbritur asnjëherë. Nëse i referohemi për shembull raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit për sekuestrimin e pasurive që vijnë nga korrupsioni apo dhe krimi organizuar, aty evidentohet edhe frika e prokurorëve apo e përfaqësuesve të sistemit të drejtësisë penale për të ndëshkuar njerëz të fuqishëm, të cilët janë të lidhur me krimin organizuar apo të cilët janë të korruptuar. Dashamir Gjoka është një prej emrave më të njohur për drejtësinë. Ai është dënuar në Itali për trafik droge dhe shfrytëzim prostitucioni. Gjykatat shqiptare e kanë rrëzuar ekstradimin e pronarit të kompleksit luksoz Gjoka në Shijak. Ai është hetuar disa herë për vepra të ndryshme, por hesapet me drejtësinë i ka mbyllur për erë. Të vetmin shqetësim, ai ka pasur sekuestrimin e perandorisë ekonomike. Edhe këtë problem, sot ai e ka mbyllur si me shkop magjik. Në 5 gusht të vitit 2015, gjykata e krimeve të rënda vendosi sekuestrimin e kompleksit. Ky është urdhri i bllokimit. Ka qenë njerë në proces sipas ditës 102-shit, sepse aty kam qenë vetë prezent, u revokua. U trajtua nëpërmjet OFL-s për 1 mjet dhe u revokua. Pse u revokua? Asnjëherë ne nuk paragjykojmë ose gjykojmë të raste, është revokuar apo jo, është vendim gjykatës, ai vetë di. Gjykata e Apelit vendosi heqjen e sekuestros. Vendimi u la në fuqi edhe nga gjykata e lartë. Këto fitore të Gjokës i pastruan përfundimisht pronat e tij. Edhe ndërhyrja në kuadër të OFL, së fundmi ishte e pavlerë, pasi bëi fjalë për diçka të gjykuar një herë. Janë partnerët ndërkombëtar që na i ofrojnë, të themi, gati një lloj dallimi të subjekteve që kryejmë. Atëherë ne nxitojmë në një farë mënyrë të gjejmë dhe ne, të bëjmë dhe ne atë kontributin ton, duke krijuar sekuestrime të bujshme. Ti duhet merresh me subjektin kriminal dhe të provosh lidhjen shkak pasojë të aktivitetit kriminal me pasurinë. Pavarësisht të shkuarës së Gjokës, gjykatat argumentuan se pasuria ishte vënë para se ai të përfshihej me aktivitet kriminal. Ai vuri në dispozicion një stër dokumentesh që tregonin se kishte marrë kredi. Kjo është sepse ti mund të kesh një resort turistik të cilët ti e arrin ta justifikosh me duke falsifikuar bilancet e kompanive të tua të ndershme, pra çfarë do të thotë, të falsifikosh gjenezën e parave. Të gjithë loja këtu bëhet. Pra nuk kanë ardhur parat nga krimi, por kanë ardhur nga puna. Nuk kanë ardhur parat nga droga, por kanë ardhur nga emigrimi. Në 2 gusht të vitit 2015, gjykata e krimeve të rënda vendosi nën sekuestro 3 pallate 13 kaçe me 230 apartamente në total dhe një resort në Bregdetin e Shëngjinit i quajtur Ermiri Palas. Vendimi bëri mjaft buj. Bëhej fjalë për një pasuri të jashtëzakonshme me vlerë mbi 10 milion euro. Pronari i ndërtimeve ishte Astrid Limani, një personazh që ka ndryshuar identitetin në Astrid Limani. Me sa dia është revokuar në Shëngjin, është revokuar sepse se kam në listat e mia. Pasuritë e Limanit nuk u vun kurrë nën administrimin e shtetit. Kjo duket nëse shikon edhe në ekstraktet e kompanive të tij, ku nuk ekziston asnjë shënim i tillë. Me vendimin e datës 19 nëntor 2018, gjykata e krimeve të rënda ka vendosur heqjen e sekuestros dhe kthimin e pronave në Limanit. Duket se ai ka pastruar përfundimisht burimin e dyshim pronave përmes këtij gjykimi. Skemat me cilat këta shmangin denatyrimin apo konfiskimin e pasurive të tyre është ka më ndryshmet, edhe një mund tjetë edhe ndërhyrja që bëhen në gjykata për të vonuar, për të tjetërsuar, për të ndryshuar procedurat e hallkave administrative deri në sekuestrimin e pronës. Këtu jemi pranë portit të Durrësit. Godina e braktisur njihet si Hotel Volga. Prona ishte në emër të Emiliano Shullazit, por gjykata ja konfiskoi përfundimisht. Ai kishte marrë përmes 2 kontratave të dhurimit, por biznesmeni dhurues e denoncoi për gjobvënie dhe Shullazi u arrestua. Është tentuar që prona të shitet në ankant, por askush nuk ka guxuar të bëjë ofertë. Agjencia nuk ka arritur t'i shesi këto prona, që tregon një lloj stepje të publikut, të sektorit privat, biznesit apo qoftë edhe në nivel individual për t'i marrë, për t'i blerë këto prona.
Dhe në gjithë të vite nuk ka prona të shitura. Jo më kot ne kemi sistem që çdon sepse ne sabotojmë vetë sistemin. Pra që nga mënyra se si përpilohet një vendim gjykate, që nga mënyra se si kërkohet një sekuestro. Në të gjitha këto hallka, për shkak të korrupsionit, vetë sabotohet e gjithë puna me qëllim që në fund fare kriminali supozuar, i cili është edhe korrupsion bërësi në këtë rast, të dëmtohet sa më pak. Dikur kjo fabrike prodhimit të materialeve të ndërtimit ishte ndër bizneset e mëdha në Fier. Sot, gjithçka duket e degraduar. Kompania Citadela zotrohej nga Malinda Çuko. Sot është konfiskuar dhe i ka kaluar shtetit. Zyrtarisht, Çuko është ish bashkëshortja e Fatmir Kajollit, një prej të fortëve të Fierit, i dënuar nga Italia për trafik droge. Gjatë hetimit, prokuroria ngriti pretendimet se Kajolli ishte divorcuar vetëm juridikisht dhe jo de facto. Kjo ishte skem për mbrojtjen e pasurisë. Kjo skem ju mundson atyre që ta ruajnë pasurinë, mos ta humbasin pasurinë. Dhe prandaj kjo ndikon edhe në kultivimin edhe më tej të krimit. Sepse nëse ti nuk godet krimin tek pjesa delikate e tij, që është pasuria, asetet e krijuara nga aktiviteti kriminal, atëherë ai është destinuar që të kultivohet, të rritet, të zhvillohet më tepër. Gjykata konfiskoi përfundimisht edhe kompaninë ABA 2011 në emër të Çukos, si edhe kompaninë International Parking në emër të djalit të Kajollit. Bie në sy fakti se personi i autorizuar për derdhjen e bilanceve në qendrën kombëtare të biznesit është tetasi Zalo Mukaj. Ai ishte arrestuar disa vite më parë nga policia për korrupsion me veprimet që kryente në QGB. Mukaj është konfirmuar edhe nga agjencia shtetërore për të vijuar me veprimet e kompanisë së konfiskuar. Ky është një fakt interesant që vini në dukje. Në çdo lloj rasti duhet të jemi të kujdesshëm në këtë lloj përfaqësimi, sepse personi i caktuar si administrator nga shteti duhet të ketë ekonomistët e tij dhe komercialistët e tij që bëjnë aktivitetin, bilancin e tjera me radhë. Duhet të jenë kujdesshëm që mos krijojnë asnjë lloj konflikti interesi. Në fakt, kompania e Kajollit nuk kryen aktivitet. Shqetësimi është tek rastet e tjera që janë aktivitet. Krimi mund të vijojë të manipulojë bilancet dhe të vijë të ardhura nga setet e sekuestruara. Administratorët e agjencisë së pronave të sekuestruara sqarojnë lidhur me këtë çështje se nuk ka tagër ligjor të ndryjnë stafet e kompanive. Në këtë moment e kupton që të gjitha këto veprime bëhen thjesht për të justifikuar juridikisht një vendim të marrë, por jo për të dëmtuar realisht ose më saktë për të ndëshkuar realisht nga pikpamja ekonomike pronën e personit të dyshuar si kriminal. Kjo është skema se si ata vazhdojnë të ruajnë pronësinë dhe administrimin e pronave të tyre. Dhe kjo skem vazhdon pastaj vetë konfiskimi, deri në momentin që rikthehet përsëri prona e pastër në duart e ish administratorit kriminal. Shteti ka tentuar disa herë të shes në ankam fabrikën, por askush nuk ka guxuar të afrohet për të blerë biznesin e Fatmir Kajollit. Sot, shteti argjon para për ruajtjen e aseteve që zhvlerësohen dita ditës. Kajolli arriti t'ia jepë drejtësisë, duke rimarrë shumicën e pronave të sekuestruara. Veç 3 kompanive të konfiskuara, që thuajse ishin pa aktivitet para se shteti t'i bllokonte, gjykata revokoi pasuritë e patundshme në Bregdetin e Semanit. Plot 1.8 milion metra katror tokë në Bregdet, ai arriti ta marrë përfundimisht, fal disa kontratave të dhurimit nga banorët në emër të bashkëshortes së Kajollit. Kjo si aset ta konsiderojmë që e ka kaluar atë filtrin e parregullsisë, ta quajmë, edhe është një aset i vlefshëm edhe i rregullt. Jo detyrimisht ky aset mund të përfshihet në rigjykim. Trojet e konfiskuara janë vetëm 36 hektar nga perandoria e Kajollit, që sot i kanë kaluar Ministrisë së Turizmit. Në qershor të vitit 2019, autoritetet arrestuan shtetasin Astrid Beqiri nga Shkodra. Ai që deri para aksionit njihej si biznesmen, ishte trafikuar plot 1.6 ton kokain në vendet e Bashkimit Evropian. Beqiri kishte investuar në një pulari në Shkodër. Prej 2 vitesh, biznesi është sekuestruar. Agjencia shtetërore ja ka dhënë me qira një kompani tjetër.
Ne i dham garanci që nëse konfiskohet ne vazhdojmë procedurën e qiras. Nëse revokohet, ajo ka marrë garanci notariale me subjektin, me gruan subjekt dikush tjetër, që sido që tjetë, ajo t'i kthej parat. Pra, ishte një situatë e vështirë se si do të mund të menaxhoheshin. Burime të ndryshme thonë se mes ish pronari dhe qiramarsit, në të shkuarën ka pasur njëjë edhe një bashkëpunim për çështje borxhi. Kjo lidhet shumë pastaj me qartësinë në procedura që ndjek dhe duhet të ndjekë agjencia në rastet e shitjes apo dhënies me qira të këtyre pronave për të pasur mundësinë, burimet për të investiguar të gjithë pretendentët apo pretendentët potencial për të marrë me qira apo për të shitur. Në një tjetër biznes të sekuestruar në Shkodër, ka të dhëna se qiramarsi është njeri i lidhur me pronarin. Bëhet fjalë për një lokal në Shkodër, i sekuestruar shtetasit Ndue Pepaj, i arrestuar për trafik droge. Në maj të vitit 2018, lokali u mor në administrim nga agjencia shtetërore. Biznesi ju dha me qira një personi me inicialet MP. Në verifikimet e bëra, personi rezulton se ka qenë menaxheri i lokalit edhe kur biznesin e zotronte i arrestuari për trafik droge. Kjo zbulohet përmes fotove që shtetasi në fjalë ka publikuar në rrjetet sociale në zyrën e lokalit me dokumentacionin në tryez. Pjesa e të ardhurës ekonomike e financiare që i vjen buxhetit të shtetit nuk duhet të prevalojë mbi atë se kush i blen apo i merr në përdorim të prona, sepse në thelb gjithë kjo lufta bëhet eksaktësisht për të mos mundësuar më në një formë tjetër tashmë përdorimin e këtyre pronave. Pasuria e sekuestruar arrin të konfiskohet, të shtrirë në këtë pjesë të hallkës së drejtësisë, arrin përsëri të kthehet duke u ribler tashmë në një ankan të pastër publik, duke u ribler përsëri nga të njëjtit pronar kriminal të supozuar që nga të cilët është sekuestruar. Adriatik Lalla është i dënuar i parë i niveleve të larta të sistemit të drejtësisë që nga miratimi i reformës. Ai u arratis para se apeli të konfirmonte vendimin e shkallës së parë me 2 vite burg. Në agjencinë e administrimit ka mbërritur dosje e pasurive të konfiskuara Lallës. Këtu jemi në fshatin Qea, pranë Bërzhitës, në periferi të Tiranës, i njohur si zonë resortesh dhe vilash luksoze. Ish krye prokurorit i është sekuestruar një hapësirë prej 22.000 metra shtok, të blerë për çmim qesharak nga një dënuar për vrasje. Fill pas blerjes, ai kishte bërë rivlerësim dhe prona ishte 14 herë më e shtrenjtë. Për ironi të fatit, ish krye prokurori është prekur edhe nga fatkeqësia e tërmetit. Fotoja që shihni i përket apartamentit të tij të dëmtuar rënd në Bregdetin e Durrësit. Edhe kjo pronë është konfiskuar dhe pritet merret në dorëzim nga Agjencia e Administrimit të Pronave. Në Agjencinë e Administrimit kanë mbërritur dosjet edhe për disa gjyqtar të tjerë të shkarkuar. Mes tyre, ajo e Shkëlzen Selimit, ish antari të gjykatës së lartë, i shkarkuar nga Vetingu për lidhje me krimin e organizuar. Trualli që shihni ndodhet në Bregdetin e Radhinës. Prona dyshohet se u përfitua përmes veprimeve korruptive nga ish gjyqtari. Përgjatë lungëmarrjes në Vlorë, Selimi zotronte këtë karburant. Sot, ai shfrytëzohet nga një biznes që ka marrë me qira nga agjencia e shtetit. Ish gjyqtari lidhur me krimin kishte në listën e pasurive edhe këtë karburant në Vlorë në rrugën transballkanike. Edhe ky biznes është dhënë me qira nga agjencia e administrimit. Po pritma, a ishte kjo LDKP dhe më përpara që ja ka kontrolluar këtyre? Tani, përsëri kjo LDKP do ja kontrolloj, do gjej gabim të vetja vetë. Do të mbajt dikush përgjegjësi për ato të parat që kanë qenë gabim të paktën. Sepse kjo ka qenë paradoks. Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar thot për Top Story se nga 800 raporte të dorëzuar tek organet e Vetingut, 152 subjekte janë vlerësuar të papërshtatshëm. Pavarësisht kësaj, DSIK ka referuar në organet e drejtësisë vetëm një subjekt. Për të tjerat, drejtësia nuk ka vepruar. Kemi parë në 2 standarde gjatë këtyre viteve të fundit, pra persona që kanë kaluar me sukses deklarimin e pasurive, po që më pas janë penalizuar për mos deklarim të saktë. Kështu që kjo është një nonsens që është në zanafillën e
njësë problemesh që lidhen me fshehjen e aseteve apo mosdeklarimin e aseteve që vijnë nga aktivitetet paligjshme. Në përgjigje të kërkesës son për informacion, Inspektoriati i Lartë i Deklarimit të Pasurive sqaron se nga 794 deklarata pasurie nga subjektet e rivlerësimit, 56% e tyre kanë rezultuar me probleme. Lidhur me mungesën e padive penale, ILDKP heq përgjegjësi teksa mban qëndrimin se kjo i takon organeve të vettingut. Prej vitit 2014, ja referuar në instancat ligjzbatuese 502 subjekte të dyshuara për deklarim të rrem, ku përfshihen zyrtar të lartë e pjesëtar të sistemit të drejtësisë. Dyqani që shihni pranë zogut të zi, me hapësirë prej 172 metra shkatror, i është sekuestruar ish gjyqtarit të kushtetueses Fatos Lulo, i shkarkuar nga vettingu. Prona me vlerë disa qindra mijëra euro është konfiskuar përfundimisht nga shteti dhe është dhënë me qira nga agjencia. Në kuadër të një hetimi administrativ që është bërë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit apo dhe Komisionerët Publik dhe Kolegji i Posaçëm i Apelimit, ka rezultuar që shpeshherë të dhënat nuk kanë qenë të plota dhe në disa raste qëndrimi lidhur me mos justifikimin e pasurisë nuk është pajtuar me qëndrimet që ka mbajtur Inspektorati i Lartë i Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurisë. Ish kryetari të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja ju konfiskua një apartament 60 metër katror në Bregdetin e Golemit. Prona i kushtoi shkarkimin nga vettingu. Por, gjykata ka konstatuar mangësi, duke rikthyer dosjen në SPAK. Pas aksionit të bujshëm në shtëpinë e ish gjyqtarit Shkëlqim Miri, të cilit ju sekuestruan 175.000 euro dhe 9.3 milion lekë të reja. Ato para janë përdorur për interes publik. Ishin para të cilat u derën dhe janë pjesë e konfiskimit. Çdo para që kapet, çdo biznes apo i gjyqtarëve të tjerë, vetëm ka një gjë. Flas për Shqimiri që është vendimi i formës për konfiskimit. Nuk mund të paragjykoj dikush që i ka të sekuestruar. Kalimi i pasurive të korrupsionit për interes publik apo ripërdorimi i aseteve të krimit për qëllime sociale nga agjencia shtetërore është një zhvillim pozitiv. Por siç pa në disa raste, mbetet e dyshimt nëse asetet janë liruar totalisht nga pronarët e botës së krimit. Që ke vështirë në kushtet periferike të Shqipërisë, që të kemi një mbikëqyrje të mirëfill të këtyre aseteve apo dhe shfrytëzim për interes publik të këtyre aseteve. Normalisht ne punojmë me 9 administratorë që administrojnë gjithë këto pasuri. Dhe ka administratorë që kanë 2 deri në 3 biznese. Ky është problem për të administruar që është dhe problem mbarkombëtar, domethënë. Është shumë e vështirë që të funksionojë sistemi në këtë mënyrë. Pra me një administrator efektivisht të shikohet se si kjo pasuri më pas do të vijojë dhe do të përdoret për qëllime të caktuara të cilat nuk duhet të kenë më lidhje me krimin e organizuar dhe se sa ndikim efektivisht mund të kenë njerëzit që kanë vendosur këtë pasuri në mirë funksionimin apo në administrimin e mëtejshëm të saj. Kjo që shihni është tabela përmbledhëse e pasurive kriminale të sekuestruara në 10 vitet e fundit, me vlerë 54 milion euro në total. Thuajse gjysmat janë revokuar. Pra, janë kthyer personazheve të dënuar për veprimtari kriminale. Periudhën 2011-2020 janë sekuestruar 840 pasuri me një vlerë prej, po të japim euro, 54 milion euro, rafërsisht. Janë revokuar 428 pasuri me një vlerë prej 24 milion eurosh. Dhe janë konfiskuar 331 pasuri me një vlerë për rreth 20 milion euro. Më shumë se sa 40% e tyre janë suspenduar si pasuri të cilat kishin barën juridike për t'u ekzekutuar duke u konfiskuar ndej. Kjo tregon se sa i thellë është problemi në sekuestrimin e krimit dhe pse krimi ka gjetur në Shqipëri një vend të begat për të realizuar. Sepse këtu vërtet lufta ndaj krimit nuk bëhet aty ku është problemi më i madh i tij, që është çështja e aseteve, konfiskimi i aseteve. Nëse i referohemi të dhënave të institucioneve të tjera ligjzbatuese, lufta ekonomike ndaj personazheve të botës së krimit duket një dështim edhe më i madh. Në faqen e prokurorisë gjendet një njoftim për sekuestrimin e një trulli në Karaburun me vlerë 100 milion euro. Pra, sa dyfishi aseteve prej 54 milion eurosh që Agjencia e Administrimit ka de facto në arkivat e saj në 10 vitet e fundit. Në fakt, një pronë e tillë nuk rezulton në listën e pasurive të sekuestruara.
përveç aty reaksioneve të herpaseshme që bëhen, një faktor nxitës është fakti që këtu edhe administrimi i aseteve që vendosen të sekuestrohen në fillim në fazën e parë, jo të gjitha më pas shkojnë dhe konfiskojnë, edhe pasi konfiskohen, të jemi të sigurt që nëpërmjet procedurave të ndryshme, ato nuk arrin të shkëputen nga duart e krimit. Ato rikthehen përsëri në duart e krimit. Ky është grafiku i 5 viteve të fundit, që tregon sinjalizimet e Drejtorisë së Parandalimit të Pastrimit të Parave për asete të dyshimta me burim veprimtarinë kriminale. Në vitin 2020 janë bërë 1409 raportime. Interesant është fakti se vetëm 268 prej këtyre rasteve janë referuar në polici dhe prokurori. Pra, shumica janë lënë në mes. Shpesher si edhe përplasin ndërmjet mënyrës së aplikimit. Pse e them këtë? Sepse me të drejtë ju thatë që pam shumë sekuestrime të bujshme e tjera me radhë, por në vetë ato duhet shikojnë sa të mundshme janë në aspektin ligjor dhe gjyqësor. Vetë prokurori i përgjithshëm në raportin e tij vjetor evidenton nevojën për të forcuar hetimin financiar paralelisht me hetimin për veprën penale, sepse nëse këto të dyja do të ndërlidhen me njëra tjetrën, atëherë do të kemi dhe ndëshkushmëri, por do kemi dhe konfiskim të mirave materiale që janë vendosur si rezultat apo si produkt i një vepre penale apo që rrjedhin për shkak të pastrimit të tyre. Agjencia e Administrimit të Pronave të Sekuestruara dhe Konfiskuara ka në administrim mbi 700 asete. 341 prej tyre janë pasuri të paluajshme, si troje, apartamente, ndërtesa, njësi shërbimi e të tjerë. Vetëm në 2-3 vitet e fundit ka një lloj inventari, do thoja, sepse deri para 2-3 vitesh kanë qenë kryesisht makineri, bujqësor apo makina, linja prodhimit, të cilat kanë qenë super të degraduara. Pasurit e sekuestruara, të paluajshme jepen me qira deri në momentin e përfundimit të procesit. Llogarit bankare në depozita, bizneset vetë administrohen. Pasurit e luajshme nuk para i kemi lëvizur, domethënë mjetet. Ky është një problem i madh, sepse jemi në dilemë, të japim përdorim ose japim përdorim. Gjatë vitit 2020, Agjencia e Administrimit ka arkëtuar 15.7 milion lek nga asetet e krimit, kryesisht nga dhënia me qira e tyre. Kjo duket jetë një shumë modeste, në raport me aksionet e zhurmshme, ku flitet për miliona euro pasuri të sekuestruara. Shpenzimet për mirëmbajtjen dhe ruajtjen e aseteve kapin vlerën e 38 milion lekëve të reja. Pra, rreth 22 milion lek i ka kushtuar taksa paguesve shqiptar në vitin 2020 ruajtje e pasurive të krimit. Paka shumë, ky është trendi kostove ndër vite, përjashtuar 2019, ku agjencia pati një bilans pozitiv prej 34.4 milion lekësh të arkëtuara nga qirat. Të arë nga qirat nuk mundet kursesi domethënë të mbulojnë gjitha shpenzimet, sepse shpenzimet janë shumë të mëdha. Por po ju them një fakt shumë të thjeshtë. Vetëm nga fondi i konfiskimit, në buxhetin e shtetit janë nderur 886 milion lekë të reja. Kjo është periudha nga 2011 deri në 2020. Kozën e humbjes në aspektin financiar është fitimi i pamar. Pra nëse ne kemi pasur gati 30 milion euro pasuri, të cilat të duhet të ishin sot 30 milion euro cash në buxhetin e shtetit, tu kemi një tufë me zyrtar pasani, ne kemi buxhet shtetit që s'ka arktuar as 1/4 e sasisë si duhet të arktonte, as 25%. Shteti nuk arrin të kthejë në të mirë publike pasuritë e krimit edhe kur ato konfiskohen përfundimisht. Për vite me radhë, ankandet për shitjen e këtyre pronave kanë dështuar. Po kanë kaluar rreth 20 prona për shitje dhe asnjë nuk është shitur. Ky është një problem. Nuk është vetëm problem shqip edhe kudo, sepse në përgjithësi personat tremben nga emrat e personave të krimit ose nga kërcënimet që mund të kenë për të blerë një pronë ose një tjetër. Është shumë e vështirë që asetet e dikujt, sidomos të një subjekti kriminal, të ketë guximin t'i marrë apo t'i blej dikush. Pavarësisht dështimit të ankandeve dhe presioneve për të cilat flitet në NZ, policia bën me dije për Top Story se nuk ka pasur asnjë referim në prokurori për çështje të tilla. Përdorimi për qëllime sociale është parë si zgjidhje, por edhe në këtë drejtim, numri i projekteve të tilla është i papërfillshëm. Presioni nga pronarët e botës së krimit është prezent. Janë miratuar disa pasuri që janë një apartament në Fier, që është ke bono që është kthyer në një pasqeri. Është Kik Folku që është në Durrës që është kthyer në një bibliotekë. Është një garazh në Sarandë 54 metra katror që është kthyer për punimin e artizanatit. Punonjësit që janë marrë këtu janë punonjës të ndryshëm,
në përgjithësi janë persona që janë viktima të krimit organizuar. Rreth 8-9 asete janë vënë për përdorim social. Në rastin e vënies në ripërdorim, kjo ka të bëjë me pronat të cilat e kanë mbyllur ciklin gjyqësor, pra janë të konfiskuara. Dhe numri i pronave të konfiskuara mbetet ende relativisht i ulët. Projekti i ripërdorimit social nisi në vitin 2016 nga partnerët Shqipëri për Ndryshim dhe Zhvillim, që ka vënë në funksion 3 biznese sociale. Për sa i përket ballafaqimit me ish-pronarët, do thoja, në fakt në të 3 qytetet ku ne kemi punuar, pronarët janë bërë të gjallë, kanë hyrë në kontakt me organizatat, grupet që ushtrojnë veprimtarinë në këto 3 prona, kanë kërkuar sqarimet çfarë po ndodh dhe në fakt me kaq është mbyllur. Nuk është se kemi pasur probleme të mëtejshme. Aksionet për bllokimin e aseteve të krimit kanë qenë permanente, por siç treguam në këtë dokumentar, në pjesën ndërmuese ato kanë rezultuar blluf. Shpesh krimi ka arritur të pastrojë asetet përmes proceseve fars në instancat ligjzbatuese. Krimi i organizuar po pastron parat dhe po edhe rrojë në bizneset më influent të shoqërisë.